Memoriali ushtarëve turqë në Tiranë, Çipa, poshtëri i madh thyes për shqiptarët. Kryetari i Unionit të Gazetarëve të Shqipërisë Aleksander Çipa ka reaguar ashpër pas vendosjes së memorialit të ushtarëve të rënë turqë në kodrat e liçenit të Tiranës. Sipas Çipas, vendosja e memorialit është thyese për shqiptarët, pasi për postë të tjerave vendoset edhe pranë varrit të rilindasve. Me anë të një postimi në rrjetet sociale Twitter, Çipa shkruan se memoriali është poshtërimi më i madh i realizuar këtë shekull në Tiranë. Memoriali thyes për shqiptarët, i neo-otomanëve dhe i miqve servil për një histori gjakimi mes turqëve të sotëm të Erdoganit, në kodrën e liçenit të Tiranës ku janë varet e rilindasve. Është poshtërimi më i madh që në këtë shekull është realizuar në Tiranë, shkruan në rrjetin social Twitter gazetari Çipa.